Daily Mail ka publikuar foto të reja të 31 vjeçarit Shimon Hejada Hajut, i cili njihet si mashtrues i Tinder, teksa jeton mes luksit në Izrael. Ai është fotografuar së fundmi me veshje të shtrenjta dhe me një Ferrari në vlerë prej 360.000 dollarësh në një ekspozitë makinave luksoze. 31 vjeçari i njohur si Simon Leviev ose Shimon Jehuda Hajut ose David Sharon u bë pjesë një dokumentari The Tinder Swindler, i cili tregon historitë e tre grave që u mashtruan nga i njëjti burr duke përdorur emra të ndryshëm. Mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Simon Leviev paraqitej fillimisht si i biri i manjatit ruso-izraelit të diamanteve Lev Leviev dhe CEO i LLD Diamonds, e më pas i joshte vajzat duke u bler dhuratat të shtrejnta e duke i ofruar udhime me avionin e tij privat. Sa po vajzat mendonin se gjetën partnerin e ëndrave, ai i mashtronte duke u kërkuar para, pasi ishte në rrezik nga armiqtë e tij. Ajo që dukej si një ëndër e realizuar shpejt u kthye në një makth duke thyer zemrën e një prej viktimave të tij, Cecilia. Simon arriti të marrë në pak kohë mijëra dollar prej saj, por për pak kohë ajo kuptoi se nuk ishte e vetmja të cilës ia theu zemrën dhe i vodhi parat. Cecilia bashkohet me viktimat e tjera të Simonit me një qëllim të përbashkët, hakmarrjen ndaj tij. Mashtruesi i Tinder u shfaq si premier në Netflix më dyshkur 2022 dhe u bë viral me njëherë, duke kryesuar tabelën javore të filmave të kësaj platforme. Dokumentari që zgjat rreth 1 ore 54 minuta përmbledh realitetin e hidhur të kërkimit të dashurisë në internet, të këqija të rrjeteve sociale dhe skemat joshse të mashtruesve që thonë gjën e dur. IMDb e ka vlerësuar filmin me 7.4 nga 10 pikë, por pritet që vlerësimi të shkojë më lart pasi dokumentari u transmetua vetëm disa ditë më parë.